Rritja në eksportet e produkteve bujqësore të fermerëve të Fierit dhe Mallakastrës, vetëm në 3 mujorin e parë të vitit shënohen rreth 9000 tonë produkte bujqësore, fruta dhe perime, afro 2 herë më shumë se njëta periudhë vitit të kaluar. Vetëm në 2 muajt e parë të 2016, sipas ekspertëve të drejtorisë së bujqësisë Fier, janë eksportuar rreth 6000 tonë lakra, spinaq, preshë dhe 3000 tonë domate, kastravec dhe luleshtrydhe, kryesisht në Kosovë dhe Ukrainë. U arritën shifra rekord se asnjë vit tjetër. Është filluar mbarë dhe eksporti i frutave dhe perimeve në qarkun e Fierit. Për periudhën e na shkurt, janë certifikuar gjithsej rreth 6000 tonë prodhim për eksport, dhe kur dominojnë kryesisht kulturat e dyta, lakër, lule, lakër, preshi. Por, ndërkohë, gjatë muajit mars, me fillimin e prodhimit para nga serat, ka një rritje të prodhimit eksporteve, veçanërisht në kulturën e domatesë dhe të trangullit, si dhe të shitë eksportit të frutave, veçanërisht të luleshtrydhes nga serat. Sipas ekspertëve të bujqësisë në Fier, harta e vendeve eksportuese është zgjeruar me Austrinë, Gjermaninë, Rusinë dhe Suedinë.